Të dhënat zyrtare nga Banka e Shqipërisë të përfshira në raportin vjetor për vitin 2021 tregojnë se totali i rezervës valutore të vendit fiksohet në 4.97 miliardë euro. Në këtë rezervë valutore përfshihet edhe ari monetar. Gjithsesi, deri në fund të vitit të kaluar në arkën e Bankës së Shqipërisë gjendeshin 2.5 ton ar, por sa e madhe është kjo rezervë krahasuar me vendet e tjera. Shifrat e analizuara nga Scan Intelligence Unit tregojnë se Shqipëria është ndër vendet e fundit në Europë sa i përket rezervës valutore në ar. Në kontinentin e vjetër vetëm Luksemburgu, Malta, Estonia, Armenia dhe Islanda vlerësohet të kenë rezerva valutore në ar më të vogla se Shqipëria. Për Serbinë ndërkohë rezerva në ar fiksohet në rreth 37 ton, për Maqedoninë e Veriut në 6.9 ton, ndërsa për Bosnjë Hercegovinë në rreth 3 ton. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbajnë vendin e parë në nivel global me rezervat valutore në ar që fiksohen në rreth 8.100 ton. Gjermania ndërkohë është e para në Europë dhe e dyta në botë me 3.359 ton ar në arkën e Bankës Qendrore. Më pas ndjekin Italia, Franca, Rusia dhe Kina, që mbyllin 5 vendet e para të listës. Por si ndahet rezerva valutore e Bankës Shqipërisë? Pjesa më e madhe e saj ose më saktë rreth 66% shprehet në euro, 17% në dollar, 6.9% në SDR, 2.9% në AR, 2.1% në poundin britanik, 1.9% në jenin japonez dhe 1.9% në valutën kineze, tregojnë shifrat zyrtare nga Banka e Shqipërisë.